që moshën që për bëj gati 62 vjet, ka nuk e maj men që këtë kotë në dzetë, pa lakshtina, ka që 4 mujtë që nuk bjen shi, nuk e di se si ta shpjegoj këtë diçka e veçantë për që mbaj men unë. Priteshin të binin reshet bore, cilat to për energjin janë shumë të flefshme, janë rezervat cilat në ditët në muajt e pranverës e të verës do jenë ato që ne do të nëfurnizojnë me rezerva hidrike, por nuk erdhen. Vjetë në të kohë ka qenë 2 metra bore, në kohë si vjetë kemi një klim që pranverës mund të thënë. Ne po presim e sytë nga qielli, po dhe kjo është shumë absurde të thuhet. Njerëzit janë specializuar, asnjëherë nuk kemi pas probleme në të kaluarën. Rallëherë, biles, kemi pasur probleme për ngopje të sistemit energjetik, për shkarkime në këto kohë janari shkurti. Them që zoti di. Dhe puna. Pare.